them. Më falni. Të dëgjojmë. Më falni Zenida, unë nuk dëgjova fare, nuk e dëgjova zotrin. Mhm. Ndoshta më duhet më bëni një përmbledhje, qoftë është e mundur ose tani Semanaj e tha në mënyrë pak më të drejtë për drejt, Taçi e tha në mënyrë pak më të më të tërthort, le themi që ne nuk kemi pasur çfarë të përballojmë sot. Ky nuk ka qenë problemi yni se ne nuk i përdorim këto sisteme. Nëse do t'i përdornim, atëherë do t'ishte histori tjetër, do të përballeshim dhe ne me të njëjtin problem. E vetmja gjë që mund të bënim ne sot, nuk ishte të bënte me sigurinë kibernetike, sepse sigurisht nuk ishte një sulm kibernetik siç e thate edhe ju, që sigurisht ishte frika e parë e këtij momenti dhe kemi menaxhuar një gjë të vogël. Të kalueshme, të thjeshtë. Nuk kemi menaxhuar asgjë. Benita, më dëgjoj, të lutem ta për ta mbyllur. Për ta mbyllur patjetër. Mund të flas apo? Patjetër, po do të gjej me vëmendje. Dëgjoj vetëm një zhurmë, nuk arrit dot të shoh. Po. Për ta mbyllur fare. Un jam drejtor i Autoritetit Kombëtar të Sigurisë Kibernetike dhe këto që flas, i flas me kompetencë. Un nuk e përveç se kam qenë pjesë ekspert përpara sigurisë kibernetike. Sot jam drejtori i Autoritetit Kombëtar të Sigurisë Kibernetike dhe këto që po të them, po ju them në bazë të realitetit dhe në bazë të situatës cilën ka sot Shqipëria. Për shumë komode që të flasësh si do të vi me një kafe turke për para, dhe thush qatë duash ti, por do doja ju lutem që të meret zëri i ekspertve të cilët punojnë aty të autoritetit dhe të kakshi, që përmbajnë edhe të bankat, cilët përmbajnë dhe të gjithë barën e punës, dhe din çfarë volumi është, të kuptoj. Për ditë, me lloj-lloj situatë dhe din volumin e din problemet, din metodologjitë që ngrejmë ne këtu dhe të shohin, të tregojnë realitetin që mos të jemi tek pralla për fëmijë, që të flasim si të na vi ajo, domethënë qefi dhe të bëjmë çfarë duam ne. A kuptoj, zoj Tafa. Patjetër. Ne i përballojmë jo, patjetër. Ne duam të gjejmë realitetin. Nëse siguria kibernetike është siguri kombëtare. E kuptoj, patjetër. Po ne ju nuk i trëmbeni një sulmi kibernetik në çdo lloj rreth.